Unë këtu rafa që 54 është gjdo dit, për shembull dedikuar djalit tim Arianit. Arian 13 vjeçar, e kështu t'i them që babi e don shumë. I ke dedikuar djalit poezi? E këtë libër, këtë për shembull djalit është dedikuar djalit. Okej. Gjdo dit si reze futesh në dhomën time, gjdo dit i ngrohtësin masjedhë, gjdo dit i reti shpëndan për mua, gjdo dit ti në zemrën time një farë mbjellë. Gjdo dit kur ti qane qeshë, gjdo dit të përqafoj unë ty, gjdo dit sa herke nevojti, gjdo dit jam e ty aty. Gjdo dit jetës mi jep shkëlqim, gjdo dit shpirtin më ndriqon, gjdo dit mi hap shtigjet e lumturis, gjdo dit ti me mua u dhëton. Këtë poezi kam shkruar në Prishtinë, se kam datën e kam shkruar në Prishtinë, çdo ditë me mua dhëton, vjen domethënë edhe mbas që ai nuk është me mua, që gjithmonë është me mua.